mund të përshkruani pak momentin kur arritët në Londër? Dëgjoj, problemi ka qenë se tjetën Soreka është e vogël shumë, po majet e mia kanë qenë ku kam qenë student në Prishtinë, dhe kaq ka qenë Prishtina. Tash llogaritë me arrit me një qytet që flitet si ka dikun 15 milion, një qytet i pafundëm, ka qenë diçka komplet e çuditshme. E çuditshme dhe më ka dash kogja një kohë e gjatë mu adaptu atje. Normalisht që tjetër problem që kam hasë atje ka qenë edhe vetë gjua. Gjua ka qenë një prej problemeve, se kam qenë në fakt edhe një prej gjeneratave të fundit këtu, sërek që në vend gjuhës angleze është mësu gjua ruse, përpos serbisë në atë kohë. Kështu që kur kam shku në Londër, njën prej probleme kam pasë edhe gjuhën, që jem detyruar në fakt me gjanë e parë që kam bo, me gjetë një kolegj ku mësohet gjua. Normalisht qëllimet e mia kanë qenë aty ku kam mbaru fakultetin në Prishtinë me përfundu në Londër.